Profesor, a ka, nuk e di, çfarë lënde jepni ju këtë vit të ri akademik? Unë jap, kam shumë vite, se edhe për 2 vite bëj 30 vite që jap mësim. Dhe jap në lëndën e grafikës dhe të dizajnit grafik, që lidhet me grafikën e lirë dhe me pjesën e industrisë së grafikës. Dhe besoj është një nga më të kërkuarat? Po, për fatin ton të mirë, po dhe për punën, në fakt, sepse bëjmë aktivitete të rëndësishme brenda shkollës dhe jashtë shkollës, është nga programet më të kërkuara në universitet, por ne po përpiqemi gjithashtu të balancojmë dhe të bëjmë edhe një analizë të brendshme, të rëndësishme, domethënë çështjet tona, ku mund të themi programe që duhen rifreskuar, ku duhen parë silabuset që është prapë shumë e rëndësishme, pra puna brenda dhe analiza po bëhet goxha intensive, por mendoj që duhet të pasur pak më parasysh elementi bashkëpunimit dhe elementi i kualifikimit qoftë me titujt, sepse sot Universiteti i Arteve ka status të veçantë, por kjo nuk përkthehet në fakt në elementin e titujve që duhet kenë pedagogët për të konsoliduar statuset e tyre, sepse e tham shumë gjëra hecin paralel dhe mbi gjitha është në të mirën në fund fare të rive tanë dhe të studentve që dhe po përpiqemi dhe me aktivitetet alternative, me ekspozita apo me evente artistike jashtë shkollës të japim, si thuash, dignitetin edhe ata ta ndjen veten artist qysh në moshat të reja. Krah më krah me grafik design, cila nga degët e tjera është në Universitetin e Arteve, pra kush tërheq interes? Interes tërheq multimedia, për shembull tekstili që ka fashion design, po edhe tek fakultetet e tjera, pa tjetër që fakulteti muzikës, instrumentet janë, si thuash, programet më të kërkuara. Ka degë që rezikohen? Ka degë, po, për i të vërtetës, ka degë që rezikohen, dhe këto po meren shumë në analizë, me gjitha të janë një piesë, më themi, minore, po kjo nuk ka rëndësi, rëndësi ka që duhet bërë një analizë e thellë, përse i përket gjithë zinxhirit, sepse këtu nuk është vetëm thjesht hajde në shkollë, është gjithë zinxhiri i pjesës qysh nga arsimi i mesëm, apo unë mendoj që duhet parë gjithë zinxhiri i artit, përse i përket qysh nga arsimi parashkollor e deri pastaj tek arsimi akademik. Dhe parashkollori hyn talenti, kanë përshtypjen dhe të tjera nisën dhe llogaritën më vonë. Të gjitha këto që ti them janë eksperienca minimalisht europiane. Okay. Domethënë ne duhet të marrim gjithmonë e themi që nuk ka nevojë që të shpikim, ne të marrim eksperiencat o frankofone ose anglosaksone. Të dy këto eksperienca janë shumë frytëdhënëse, padyshim që Shqipëria duke pas atë lloj kulture të arsimit në vite ndoshta është më afër arsimit frankofon si frym. Por mendoj, po ti marim dhe ti implementojmë, do kemi një arsim akoma më të shëndetshëm. Dhe duhet themi edhe diçka. Kur themi art, nuk është art në kuptimin e thjeshtë. Me domosdoshmërisht skenika, po. Jo, është kultura në tërsi, okay. Domethënë është emancipimi kulturor që duhet i bëhet gjithë gjeneratave. Dhe nëse ti e nis qysh tek parashkollori, tek ata fëmijët e vegjël që padyshim e përthithin me një e përthis kujtën dhe mosha, atere filtr pas filtri ajo kthehet në një të mirë publike për gjithë gjenerata deri tek studentët tanë, që për ne ka shumë rëndësi, edhe unë e them shpesh, që nuk janë thjesht student, po janë artistë të ri. Dakor, të artistët e të ardhmes dhe shpresoj të kemi sa më shumë. Faleminderit shumë për këtë bisedë, ishte kënaqësi. Faleminderit ju.